Mirë, jemi përsëri së bashku, siç u thash më herë, do të shkojmë në një lidhje direkte me kolegun Ardit Hoxha, i cili do të na tregojë se çfarë në fakt komentuan Berisha dhe Bardhi. Ardit, të përshëndes. Berishën e dëgjuam në fakt. Të lutem, na jep disa nga pikat kryesore të asaj që tha Gazmend Bardhi. Në fakt, zoti Bardhi bëri një përmbledhje të vendimeve dhe të ta dëgjojmë pak dhe në studio, regjia, ju lutem. Që u zhvilluan në këtë Po. Në këtë mbledhje të sotme të 43 deputetëve të Partisë Demokratike dhe të Koalicionit Aleanca për Ndryshim, deputetët dalë nga zgjedhjet e 25. Okej, një moment Ardit, një moment Ardit, të lutem, vetëm një moment. Regjia, ju lutem, na mundsoni Arditin ta dëgjojmë në studio, ta dëgjojmë dhe të ftuarit. Po. Po Ardit, tani mund vijojmë. Nuk e di, dëgjojmë Po, tani po Ardit. Je okay. Po, atër, po thoja që zoti Bardhi bëri një rezume të vendimeve, por dhe të diskutimeve kryesore që u zhvilluan në mbledhjen e sotme, duke nisur me vendimin ose qasjen kryesore që do të ketë grupi parlamentar nga shtatori e në vijim, që do të jetë ngulmimi ose kërkesa e vazhdueshme që ata do të bëjmë për reformën zgjedhore, për ngritjen e komisionit dhe për bërjen e tij funksional, pasi theksoj këtu që një është një komision le të themi parlamentar për reformën zgjedhore, por që gjatë dy viteve të fundit është mbledhur vetëm 3 herë për të zgjatur funksionimin e tij dhe nuk ka prodhuar asgjë deri në këtë moment. Sipas zotit Bardhi është rënë dakord nga të gjithë deputetët pjesëmarrës që në vijim gjatë nga shtatori deri në dhjetor reforma zgjedhore të jetë një nga prioritetet e deputetëve të opozitës, sikundër do të jetë edhe ngritja e komisioneve hetimore, komisione hetimore për çështjen e të dhënave personale, por edhe komision hetimor për të gjitha aferat korruptive në cilat dyshohen apo përfliten funksionar apo zyrtar të lartë të lidhur me majorancën socialiste apo dhe biznesmen të njohur pran majorancës socialiste. Këto do të jenë tre piketat kryesore të vendosura në këtë mbledhje të parë të gjerë të deputetëve të Partisë Demokratike, por edhe të Partive Aleate. Nuk do të jetë mbledhja e fundit, sikundër deklaroi zoti Bardhi, sipas tij do të tentohet që një mbledhje të tillë të bëhet pothuajse çdo javë para çdo seance parlamentare për të bërë pra këtë bashkërendim apo bashkëpunim parlamentar të gjitha pjesëve të Partisë Demokratike apo të gjitha pjesëve të opozitës, të paktën në parlament të jetë një zoj vetëm. Sigurisht kjo nuk do të jetë totalisht ose 100% e arritur, pasi edhe me këtë mbledhje të sotme nesërisht na mbetet një grup jo i vogël faktë prej gati 10 apo 11 deputetësh që nuk morën pjesë në mbledhjen e sotme, duke përjashtuar këtu sigurisht deputetët e PDU-s apo edhe ata deputetë që kishin pamundësi reale për të qenë pjesë. Po flas këtu për deputetët që mbështesin zotin Basha dhe grupimin e tij, pra Partinë Demokratike Zyrtare, të cilët e kanë refuzuar këtë pjesëmarrje në mbledhjen e sotme, dhe për më tepër zoti Basha e ka sulmuar zotin Bardhi duke theksuar ose duke cilësuar këtë mbledhje të sotme një mbledhje në bunkerin anti-amerikan dhe i ka deklaruar që kushdo që shkon në atë mbledhje është i ka uruar udhën e mbar. Të lutem, Ardit, mundet të cekësh edhe një herë tjetër nëse i kanë bërë me dije cila do t'jen këto tre komisione hetimore që do kërkojnë, pra arsyet, çështjet, shumë shkurt. Atë reforma zgjedhore është çështja kryesore, komisioni për të mbrojtjen e dhënave personale, dhe? Ku përfshihet edhe skandali i ditëve të fundit apo javëve të fundit i Timsit, dhe komisioni i tretë, komision për hetimin e gjithë aferave korruptive dhe tenderave të dyshim të dhën nga institucionet shtetërore. Këto janë tre linjat kryesore ose tre komisione. Vetëm një pyetje fundit kam para se të falenderoj. Është thënë nga zoti Gazmend Bardhi do rikonceptojmë dhe riorganizojmë komisionin e reformës zgjedhore. Çka do të thotë? Largohet zotin Keleda Libeaj. Pra këtë do kërkojnë. Kjo mbetet për të mbetet për të parë pyetje së bërë nga kolegët gazetar gjatë kohës kur zoti Bardhi artikulonte këtë ide për Komisionin e Reformës Zgjedhore. Në fakt ai është shmangur dhe nuk është përgjigjur se çfarë si do të jetë përfaqësimi i opozitës fundja në këtë grup, në këtë komision parlamentar, nëse do të përfaqësohet aty me Keleda Libeaj si bashkëkryetar apo do të ketë emra të rinj përfaqësues të opozitës. Pra mbetet për të parë se si do të jetë çasja, kërkesa që do të bëjë opozita, por edhe përgjigje që do të bëjë majoranca nga ana tjetër. Shumë faleminderit Ardit.